janë me një kolegë tonin, me një reporter lufte, me Abim Zogaj, në cili post që ka publikuar një, një libër të tërë me dëshmit për krimet e Serbis në Kosovës. Fër është reporter i luftës që ka pa funësisht foto dëshmit e masakrave të ndryshme. Dhe të lidhemi me Albinën dhe naturisht Albina do të zhvilloj biseder me të për të gjitha detajet dhe për gjitha argumentet që mund të ereja, dëshmit ereja që ka për këto krime. Atërrisht, kjo për dëshmuar që në fakt, me gjithë një gabim që është bërë me një foto të nëzirë në parlament, krejtësisht në mënyrë që dyrshme, ka shumë njerë që janë marë me shumë dëshmi Ky zëtriu me cili do të lidhemi, ish kolegu me cili do të lidhemi, në fakt është njëri prej dëshmitarve në më të mdhej të këtyre krimeve. Për shëndetje, Albin, linja për ju. Për shëndetje, Albin, mirë për gjithë shikusit e televizionit e Duga Gjini. Ne jemi këtu në Malishev të Abib Zogaj, i cili gjatë gjithë kosë luftës ka siel, ka realizuar shumë fotografi dhe tashme ka gati edhe një, uh, foto, edhe një album të fotografive ku shihën qartë gjitha krimet sërbe, po ashtu dhe gjithë personat e, të cilët kanë kryer e, këto krime, janë pra pjestar të forcave serbe, të cilat shihën me shihën se si kanë kryer krime dhe cilët janë ata, ta shme kur po diskutohet mëse shumë të se qëfar kanë bërë dhe kush i ka kryer këto krime. Për më shumë detaje, do të na japë Zotri Zogaj, cili do të nga flasë ku e ka gjetur këtë album dhe do i shohë me gjithë këta pjestarët uh, serbë në këto uh, foto. Uh, Filimisht, kur i kënë gjatë cilës ku i kënë realizuar krejto fotografi që uh, janë të të mërshme me i po, janë uh, jan jo është shumë të, të sa konshme, janë krimit të gjithat serbëve dhe këtë albumin që i kënë gjetur të një serbë. Përshëndetje për, për gjithë audiencën të uaj, mirë se kënë jarë në ambjente të radios Malisheva, jeni të mirë se sado që tema për cilën do të bisedojmë është mjaft e rëndë. Un jam Habib Zogaj, reporter i Radios Kosova Lir luftës, luftëtar, çlirimtar, ushtar i shtetit të Kosovës por duke qenë se profesioni im thuaj ai shumë tashmë katër dekada gazetaria jam përpjekur që të zë shumë skena lufte dhe shumë momente të të tmerrshme që përjetoi popullata civile gjatë periudhës së viteve 98-99 e fotografitë të cilat përfshihen në botimin tim të përgatitur për botim në fakt janë nga masakra e burimit ish Javici i Malishevës dhe nga masakra e Turjokës. ë Albumi si të rësi ka tematika të ndryshme duke filluar që nga masakrat e vitit 1919, pra ka qenë një mjedis, la ishte një mjedis me populat homogene shqiptare dhe pretendentet zakonisht kanë silë pa mshirë shumë këte mjedis. Për ndryshe, masakra e burimit që ka rrëth të masakruar që përfshihën pleqë, gra, fmi, në zonës klasës 8 fillore, dhe masakra të rjokës, ku përshinjen të tjerë qytetarë edhe nga fshatërat për rreth, ka dhe në zonës të vitit tret, të vitit tretë gjimnaz, janë vende të krimit, vende të cilat i kam vizituar në vendin e nëgjaris, ndërta përdalim nga fotografit që vinë nga masakra tjera, është kjo se unë bashkë me dy polici ushtarak që meritojnë të përmenden me emra, Fehmi e bashkim berisha, kemi hyj, ata më kanë shoqëruar në emër të asaj sigurisë, më shumë që s'kemë pas mundësi të sigurohemi sepse 400 metra mbi ne kanë çan forca serbe. Do të thotë fotografi, janë në disa fotografi shihen pjesëtar të Po. <coughs> si po. Pjesë, pjesë e albumit tim ku përshkruhen në detaje krimet është edhe një një tet fotografi dhjetë nga të fotografuaran nga vetat ta edhe të lëna në një film në shtëpin ku kanë pas bazën ata. Në fund të luftës, qytetarin nga Turjoka, Hysni Zogaj, kur ka hymë shtëpin e ti, e ka gjithë dikun në ambjente dhe mërënç me atë film, edhe ma ka dërzuar mu, duke parë se unë kam bërë fotografit nga krimet në vendin në gjarjes, edhe e kam përshit gjithë, atë që kam pas mundësin, këtë pjesë ka kam frekventuar, Hysnia ka para pa po që atë film të madrëzoj mu. Edhe kam e kam zhvilluar një një radh fotografi nga ai film, edhe ja kam bashkangjitur. Ne do të shohim fotot, ne mund të, të fokusohemi ato. I policëve serb, pra janë fotografi shumë të qarta. Janë fotografi shumë të qarta. Janë policë kriminal të cilët janë fotografuar jo më larg se 1 kilometër, 1 kilometër gjysmë nga vendi i krimit. E, që nëse vetë këta se kanë bë krimin, këta e dinë në detaje kush ka qenë në atë krim, edhe jam shumë i sigurët se këta asodhe kësa i ditë nuk i apin kërkuj logari dhe bënë jetën e tyre të, të qete, të rëndëmët. A e një një dikon të jetë në Sërbërë? Pa ja, se se njo, se janë visë është ndryshme të Sërbis, por sigurisht që Interpol e apo policia e Kosovës, apo pota kishtë e vëllënetin e mirë dhe policia e Sërbis, do të gjente të 2-3 orë, dhe do të gëmbëdojnë të të gjithë. Nuk është thunimtuar krimi, nuk është dashur të zbulohen kriminelet, nuk, nuk kanë dashur të gjykojnë kriminelet, në është ta është edhe pjesë e jurna që nuk e kemi shtuar kujdesin e nëvejshë. A i keni dërgu këto fotografi i dikon, në dy gjykat, a i ka kërku dikush? Nuk mi ka kërku, unë e di se ekspozitat, unë kam hapë ekspozita me këto materialet luftës, materialet mjatë luftës, me tematikat ndryshme edhe e disë në prisë në ekspozitë më ka vizituar dikush i identifikuar me IT të tribunalit të hagës, por unë nuk jam thira së një herë. Asë për të dëshmuar, as për të afruar ilustrimet me fotografite mëja, as një gjatë jetër. Arben, uh, py... uh, I mean, uh, po, po, a fotografi... nuk e disë? Arben, anë faktë, po e dëgjë me vëmendë dhe po i shëtë gjitha këto fotografi. Arben, nuk e disë? Po, nuk e di nëse do të duaj ose do të pasur kujdes që këto imazhet e fotografive për t'i bërë publik pasi që janë shumë gjendje të rënd, janë jo, ja, nuk do të nuk, nuk, më, thot, nuk, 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 krim, nuk kemi kujdes, nuk do të kemi kujdes Albina. Në fakt don e një shumë punën e Zotit nuk Zoga e di që ka dëshmi rëndëqese por me që jemi në këtë debatin ku në ndodhi që një dëshmi e rreme të mundohet në fakt në prezentohet si dëmtimi të vërtetë të sonë, nuk do të kemi kujdes. Duar të shofë fotot. Fakt, zëtë zogaj ka dhe një libër të publikuar, apo jo me... Pikrish të arben këtu shumi. Pikrish mm. të no. arben këtu kemi edhe fotografi cilë do të nëspjegoj vetë, janë femrat të cilat pas aktit të dhunimit janë diegur të të, të Po të duat të gjajur më shumë shpikimin nga Zotë i Zogaj. Po. Kështë i vetë një organizmë i djekur dherën në bështin kurizor, po ashtu edhe dy organizmat të tjerë, janë ka dhe në varezat ku pushojnë këta të masakrës burimit vare me en-en të panjuhura, të njerëzve, sigurisht mund të kënë qenë femrat marrura nga terenit tjera, të, të, të dhunuara, të masakruara dhe në fund për të humë gjithë gjurëmet, i kanë fuzjarin, në njërin rast digjet organizmi të tjeri në kurriz, por në rast të tjera nuk digjet, janë edhe mjetët tjera të dhunës që jenë pranishme këtu shara, të fotografi tjera të krimit janë mjetët tjera të dhunës për shembulë të rasti i kësh në zonë si klasës 8 filore, dhe me thonë një kalama, është masakruar, pa pikë faj, ka i nga e ati, është përpjek të gjejë në malë, edhe atje është, është masakruar. E, disa raste jenë me babë dhe djalë, edhe a valoni është po ashtu. Këtu bëhet fjalë për një profesor të gjungë dhe letërsisë Shqipe. Në faktë, kjo është rasti i profesorit të gjungë dhe letërsisë Shqipe, të cilët i ashtë shpartaluar koka, këto e në trutët i, kapellat i, e në fotografinë tjetër shifet edhe mjeti i dhunës, do të thonë është sopata kjo që që ka shpartallu organizmin tjetër në rrugë. ë pjesa e fotografive të mia përbohet nga disa tematika. kjo është nxënësi si vitit të tretë gjimnaz me Dik Krasniçi. Të gjitha fotografitë disponojnë dhonat e veta, po mendoj legjendën, ditë lindjen edhe vendin e krimit, edhe datën e krimit. Ky është një organizëm i ekzekutuar pran një pusit, pran një bunari, me vetëm një plumb në kuk, edhe pastaj ta është hudhë në bunar. Kjo është populat, gjendja populatës civile në male, kriza për ujin që është dashme prit në rresht nga 2-3 orë, ky është një treg në mal atje ku ka mund të gjen njeriu ndonjë bukë nore që shit vet marka që mund të ketë gjet ndonjë duhan, ndonjë litër vaj e tjera. Kto janë pamjen nga kuzhina në mal e çuajtur kuzhin, do të thonë A më thon, vise duku përpjekur me, me saqe me mjetët primitive të bojnë buk për fmit e tyre, Këto e në vendbanime të malit që dukun si fshatra në mal me ato tendat në elonit. Këto përbëjnë djegje e shkatrimet të pronave të shqiptarve, veturave, gjithë shka që kanë gjetur, traktorve. Djegje e shkatrimet të objekteve të banimit, të shtëpive, të sosurat, përveç mureve të thata dhe o gjaceve. Të ka që... Kjo është pjesa që folla për masakrën e vitit 1919, kurse pjesë fotografive të mija, dhe më thonë, përveç këtyne për të cilët thamë, janë edhe fotografin nga bombardimet e NATO-s në biforcat serbe, kjo është një raketa Hells serbë, Uh, mm, ja, Parinderet shumë Zotin Zogaj. Kështë një kamion me ushqime, me konzervat. Nuk se mund të ndërgjaj Zotin Zogaj. Ose ja krasht me top. Parinderet shumë. Kjo është një funderafin pran Raketa Hellsit. Zotin Zogaj, parinderit shumë uh, që nuk ke ezituar që të bërë shpjesë e zyres ankesa. Nëshmaj shumë punën tuaj. Uh, dhe jam uh, shumë një njësë që kemi njerës si kur ju që më bërt një gjithë dëshmin që do të na duhet edhe pas 2 dekadash, edhe pas 3 dekadash, edhe pas 4 dekadash, dhe në gjithë doko. Falenderit shumë që u bërë pjesë e emisionit miq, në prapavi duhet dëgjaj amboan menë, në shaj proteste, jo protest për politikën sot, dhe me këtë në studio, rëgjia. Jo protest për politikën, është protest për shëshrin, është protest për njerëzit e zakon shumë të këti vendi, sepse një incident në kuvendin e Kosovës batë në bëri që gati gjithë të harojmë atë që ka ndodhër. Besoj që të gjithë të mbajmë mendë, dëshmi ka të mjaftushme, Habib Zogaj është njëri prej koleksionuzët të këtyre dëshmive, ka dhe shumë të tjerë fatmirësisht, që kanë shumë e shumë e shumë dëshmi për shmendurin e cila ka ndodhër në bine. Kështë e vërteta është absolute, është e pashmangshme, është e pandryshushme, është e pandalshme. Krejtë që farë duhet është e, të mos e humbim fokusin edhe të mos fillojmë të mendojmë që jetojmë në ndonjë planet tjetër për të qëndrojmë me këmë në tokë. Ditën e mirë njërës të mirë, qëndrojmë me radio televizionin me të mirë.